Padyshim. Respekt, si arkitekt, arkitektat më tepër shuan jo për punë kështu menaxhimi. Menaxhimi sa mbajnë vetët si artista. Respekt pra po them. Për zotin Rama, unë nuk e njoh. Pa ku më mot me bën një artist prefekt Prishtinës pak me lëshu pak se me atëre me pullogim i mësuar zot ja. Zotin Matoshi unë i propozoj që të aplikoj për drejtor të teatrit kombëtar. Për artist. Jo, me gjithashtu është arkitekt, jo aktor, sepse komuna ka nevojë për një teatër do duhet të ishte një aktor ose regjisor. Ka nevojë për një person i cili ka një përvojë. Apo jo. E pse jo? Komuna Prishtinës ka nevojë për një menaxher. Ka zot me bosh biznese i bjen këtu, një të Kosovë. Besoni që do e fitoni Prishtinën? Kam besim plot që po. Tek Gjilani, po ashtu, një gare fort. Një gare fort dhe mu vjen shumë mirë duke njohur edhe zotin Alban Hyseini, një djali jashtëzakonshëm, një deputet shumë i zëllshëm, shumë punëtor. Po gjetë në vetëmin vend që ja kini qilu, zot Javosh. Ha? Në vetëmin vend po gjetë që ja kini qilu. Jo, ja kini qilu gjitha vendet, por me qenë se kam rasin... Tu ja kanë qilu ma shumë. Kam rasin që zotin Hyseini, ta kemë dhe kolegë në kuvend, a i ka pru një energji, një gjallëri që i ka mungu shumë komunës e Gjilanit. Dhe qytetarët e Gjilanit besoj fuqishëm që për një me kanë qka me votu.